Banor, vëllai Mall ka vërese për të disatën herë ju nuk e keni trajtuar me seriozitet provën e buxhetit. Për këtë arsye njofton se prova ndërpritet tani dhe për këtë javë do të keni 0% buxhet. Ne jemi rregull. Bravo, Isha. Vime. Uri e Faleminderit Graciano. Po shiku, sepse shkojnë në toalet, i lajti durtinin dhe ndrëtimit, kërkojnë... Ure ma dhe